Dje ngrit akta kuzan ndaj 45 personave për sulmin në Banjsk Sulm ky ndodhur më 24 shtator 2023 ku mbeti i vrarë polici i Kosovës Afrim Bunjaku. Ambasadori Amerikan në Serbi Christopher Hill ka thënë se sa i përket akta kuzës të ngritur nga autoritetet e Kosovës për sulmin e armatosur në Banjsk shteti i ti avokon që sulmuesit të mbahen përgjegjës. Ky qëndrim i Shteteve të Bashkuara sipas tij është i njohur prej kohësh, profesori dhe analisti Binak Magjaraj ka thënë se qëndrimi i Hillit duket pak i habitshëm duke pas parasysh marrëdhëniet e mira që ka me Vučićin. Dje Prokuroria e Kosovës gati pas një viti e ka ngrit akt padinë në lidhje me sulmin terrorist të 24 shtatorit 2023 në Banjsk në veri të Kosovës. Në akt akuz janë të përfshirë 45 të akuzuar në krye me Milan Radojčićin. Lidhur me këtë akt akuz pas ka fol edhe ambasadori kontravers në Serbi Christopher Hill. Hill njihet si përkras i Serbis dhe i presidentit Vučić në raport me Kosovën. A i thekson se akt akuza e ngritur nga autoritetet e Kosovës për sulmin e armatosur në Banjsk thekson se sulmuesit duhet të mbahen përgjegjës që do të thotë se duhet të dënohen. Ky qëndrim pak si habitshëm duke i pas raportet e mira të tij me Vučićin të cilit për asgjë deri më tashti nuk ja ka prish Vučićit për të gjitha turbulencat e tij për dhe rreth Kosovës potencon Magjaraj. Sipas tij Hill qëndrimin e tij duhet t'ia thotë edhe presidentit serb sepse Radojčićin sulmin nuk e ka bërë krye në veti sepse dihet që është vartës i Vučićit. Deklarimin e tij se sulmuesit terrorist në Banjsk që për qëllim kishin aneksimin e veriut të Kosovës duhet të mbahen përgjegjës që do të thotë se duhet të gjykohen dhe dënohen. Ky qëndrim i ambasadorit Hill mbase është edhe qëndrim i Amerikës. A e ka bisedu edhe me presidentin e Serbis për mundësinë e arrestimit të sulmuesve terrorist në krye me Milan Radojčićin pasi që dihet se Radojčić nuk ka bërë asgjën kryen vete pos me direktivën e vetë presidentit Vučić shtoj Magjaraj. Pra duhet që të këtë qëndrim Hill lidhur me akt akuzën e Kosovës për këtë grup terrorist t'ia thot edhe presidentit të Serbis Vučić për mundësinë e arrestimit të këtij grupi terrorist apo t'ia dorëzoj organeve të Kosovës se Radojčić është vartësi i Vučićit. Për çdo gjë që ai ka vepruar në veri të Kosovës e në veçanti në sulmin terrorist në Banjsk të Leposaviçit të cilin Vučić në asnjë mënyrë nuk do ta bëj sepse me këtë i jep fund karrierës së tij politike nga sekrete veprimet e grupit kriminal të Radojčićit janë bërë me urdhrat e vet Vučićit në nënvizon profesori.